Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu salamu ala man la nabiyya ba'da. Vazhdojmë të jemi me temën e të huajve, jabanxhive, gurabave në Islam. Dhe argumenti i radhës e sjell autori Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah më shirov, thot për cilët nga Ibn Waddah, pra për cilët nga Ibn Umari radhiyallahu ta'ala anhuma, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pas jush do të vinë ditë, kohë në të cilat durimtari që do të jetë i kapur dhe në atë gjendje në të cilën jeni ju sot, do të ketë shpërblimin e 50 vetëve për jush. Do të ketë shpërblimin e 50 vetëve për jush. Pra, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, paralajmëron, siç kemi thënë në temën e kaluar, që do të vinë një situatë e tillë për Islamin dhe muslimanët e vërtet, për muslimanët e kapur, që do të konsiderohen si jabanxhin, si të huaj, si guraba, dhe kemi thënë se kuptimi me jabanxhin të huajt apo termin guraba këtu është si shembulli i atij personi i cili shkon në një vend të huaj për të, në një vend në të cilin njerëzit atje nuk e njohin, dhe as ky nuk njeh njëri atje, dhe as nuk ka të afërm atje. Dhe ata e dallojnë me një herë dhe e konsiderojnë të huaj, pra që nuk është prej tyre. Njëjtë edhe për ta musliman do të jenë të pakët në numër, të kapur pas fesë Allahut, pra në përputhje me Kur'anin, në përputhje me Sunetin, por megjithatë për shkak të kësaj gjendje që kanë, edhe për shkak të devijimit që ka pësuar shoqëria islame në të cilën ata janë, do të shihen si të huaj. Pra suneti që ata veprojnë nuk do të konsiderohet prej fesë. Kapja e tyre pas fesë do të shihet nga pjesa dërmuese e shoqërisë si devijim, si ekstremizëm, apo si moskuptimi i duhur i fesë. Dhe për të tillët profeti sallallahu alaihi wasallam tha se do të kenë shpërblimin e 50 vetëve për jush. Do të kenë shpërblimin e 50 vetëve për jush. Dhe na shpjegoi ne se cilët janë këta të huajt, këta gurabat. Tha ata të cilët janë të kapur dhe janë atë gjendje në të cilën jeni ju sot. Këpati për qëllim me ju sot, sahabët e tij. Gjë që do të thotë se ai i cili i përmbahet rrugës së sahabëve, ai është në rrugën e shpëtimit. Dhe se ai i cili dëshiron rrugën e shpëtimit, sidomos në kohën e fitneve, t'i përmbahet rrugës së sahabëve. Në interpretimin e fesë, në kuptimin e fesë, në adhurimin që ata i bënin Allahut në mënyrën, në akiden e tyre, në dogmën, në besimin e tyre, duke besuar Allahun, dhe duke kuptuar Islamin sipas interpretimeve që ata kanë bërë nëpërmjet ajeteve kuranore, haditheve profetike. Dhe njësi sot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij të njohur kur thotë se do të ndahet ky ummet në 73 grupe. Të gjitha janë në zjarr përveç njërit grup, përveç njërës palë. Pra 72 në zjarr përveç njërës. E pyetën cilët janë ato i dërguar i Allahut, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ma ana alayhi wa ashabi. Ai që është në rrugën time dhe të sahabëve të mi. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam paralajmëroi për situatën e vështirë që do të vi, për situatën e rëndë që do të vi, që kapja pas Islamit do të shihet si diçka jo islame, ndërkohë që duhet të jetë e kundërta, por na tregojnë neve edhe rrugën e shpëtimit. Rrugën e shpëtimit. Prandaj ai muslimani i cili e ndjen të vetmi në mesin e muslimanëve të tjerë, duhet bëj durim. As-sabiru, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, durimtari, pra kërkon durim, ti je në një situatë të tillë, ti përmbash fesë së Allahut, ku pjesat dërmuese e njerëzve e shoqërisë janë të devijuar apo bëjnë gjunahe, janë të shfrenuar, dhe ti përpiqesh ti përmbash fesë së Allahut, të bësh durim, të jesh i devotshëm, të ruash nderin tënd, të ruash moralin tënd, të ruash gjuhën tënde nga gjunahet e tjerë,
kërkon durim. Kërkon durim. Dhe ai i cili dëshiron që të jetë prej të tillëve, cila është rruga që duhet të ndjek, ma ana alayhi wa ashabi, tha profeti alayhis salam, rruga në të cilën apo gjendja në të cilën jam unë dhe sahabët e mi, tha. Nuk ka tjetër. Nuk ka tjetër. Dhe sjell argumentin e radhës kur thotë për cilët nga Said, vllai El Hasan El Basriut, se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ju sot, i tha sahabëve të tij, jeni në qartësi të çështjes tuaj. Pra jeni të qartë për fen tuaj. Jeni të qartë për besimin tuaj. Urdhëroni për të mirën, ndaloni nga e keqja dhe luftoni në rrugë të Allahut. Dhe nuk janë shfaqur tek ju, nuk ju ka prekur ju dy marramendjet. Nuk ju kanë prekur ju dy dehjet, dy marramendjet. Dhe i përmendi ato profeti alayhi salatu wasallam tha, dehja apo marramendja nga ignoranca dhe ajo nga lakmia, dashuria për mirëqenie, për pasuri. Më pas tha profeti sallallahu alaihi wasallam, por do të zhvendoseni, pra do ndryshoni gjendje. Nuk do të urdhëroni për të mirë, nuk do të ndaloni nga e keqja, nuk do të luftoni në rrugë të Allahut, dhe do të shfaqen tek ju dy marramendjet, ajo nga ignoranca dhe ajo nga dëshira dhe lakmia për pasuri dhe për mirëqenie. Ai i cili kapet atë ditë, pra në atë kohë, pas Kur'anit dhe Sunetit, ka shpërblimin e 50 vetëve. I thanë, o i dërguari i Allahut, 50 prej nesh apo prej tyre? Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, la bel minkum. Jo, tha, por prej jush. Sa 50 prej jush. Së pari ky transmetim nuk është i saktë. Quhet mursal, sepse mungon një hallk në të zinxhir transmetimi. Dhe ajo hallk që mungon është hallka ndërmjet transmetuesit të parë, vllajt të Hasan el Basriut, Saidit, që është tabiin, dhe profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra ne dim që tabiinët janë brezin mbas sahabëve. Pra nuk e kanë dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam nga me veshët e tyre. Pra Said, vllai i Hasan el Basriut, nuk e ka dëgjuar të nga goja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra mungon një hallk që mund të jetë sahab, por ka pyetje që mund të jetë dhe një tabiin tjetër. Dhe përderisa është e paqartë, konsiderohet mursal. Por thon dietarët, kuptimet e këtij transmetimi janë të sakta, sepse dëshmojnë dhe i mbështesin transmetime të tjera të sakta. Dhe konsiderohet ky transmetim një transmetim shumë i rëndësishëm për shkak të kuptimeve madhore që përmban. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ju sot jeni në një qartësi. Pra e keni kuptuar drejt fen tuaj. Pra jeni të qartë në akiden tuaj, në besimin që keni me Allahun. Pra e besoni Allahun drejt. E adhuroni Allahun drejt. E njihni halalin dhe haramin. E njihni sunetin dhe bidatin. Jeni të qartë në ligjet, në marrëdhëniet midis jush, rregullat që ka feja, në marrëdhëniet midis njerëzve, në adhurimet se si duhet të kryhen. E parë, e dyta, urdhëroni për të mirën. E mirë është ajo që konsiderohet në fe e mirë. Ndaloni nga e keqja. E keqja është ajo që konsiderohet në fe e keqe. Luftoni në rrugë të Allahut. Pra, dhe lufta në rrugë të Allahut përfshin jo vetëm luftë fizike, ballore me armikun, përplasje me armikun, por edhe luftë me nefsin tënd, për ta përmirësuar, për ta ndaluar nga tundimet, për të rënë në gjunafe. Luftë me shejtanin, i cili vazhdimisht të cyt. Vazhdimisht të cyt. Luftë me
egon tënde, me nefsin tënd, që dëshiron të veproj çdo gjë që i duket e këndshme dhe e mirë për të. Dhe ty të duhet një betejë e madhe për këtë gjë. Dhe nuk janë shfaqur të ju dy dehjet, dy marramendjet. Pra jeni të qëndrueshëm në fe. Jeni asket, nuk jeni të dhënë pas dynjas, por jeni edhe të ditur. Cilat janë të dy marramendjet? Marramendja nga padituria, nga ignoranca. Ju nuk e keni të, jeni të ditur. E njihni drejt Allahun, e besoni drejt Allahun. I dini rregullat e fesë, dini si ta adhuroni Allahun, e njihni halalin dhe haramin. Por në të njëjtën kohë nuk jeni prekur as nga dehja dhe pasioni dhe lakmia për dynjan. Keni shpëtuar. Pra keni shpëtuar nga këto dy dehje që njëra pret logjikën dhe tjetra pret zemrën. Ignoranca ka të bëjë me mendjen, lakmia pas dynjas dhe për dynjan ka të bëjë me zemrën. Ju keni shpëtuar. Gjë që tregon gjendjen e mirë në të cilën ishin sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj marrja e tyre si model, ndjetja rrugës së tyre, edukimi vetes tënde me gjendjen e tyre, me historitë e tyre, me fjalët e tyre, me qëndrimet e tyre, është ajo që duhet ta bëjë çdo musliman që kërkon të jetë i kapur sakt pas Kur'anit dhe Sunetit, sidomos në atë kohë, në atë situatë ku pjesa dërmuese e shoqërisë janë të devijuar. Ose në akide, ose në devotshmëri, në bindje ndaj Allahut të lartësuar. Por kjo gjë nuk do të vazhdoj, tha profeti sallallahu alaihi wasallam. Nuk do të jetë gjithmonë. Do të vinë kohë në të cilat situata do të jetë e kundërta. Dhe kjo është paralajmërim. Dhe ky paralajmërim duhet ta frikësojë zemrën e muslimanit. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam tregoi për situatë të keqe, të vështirë, të rëndë, në të cilën shumica e njerëzve, e muslimanëve do të jenë të devijuar. Tha, nuk do të urdhëroni më për të mirën. Nuk do të bëni më dave. Nuk do të interesojë me çështja e fesë. Përhapja e tauhidit, përhapja e sunetit, përhapja e islamit. Dhe as nuk do të ndaloni më nga keqja. Pse? Sepse dhe vetë do të jenë të zhytur në gjunahe. Dhe vetë do të jenë të zhytur në gjunahe. Dhe nuk do të ndjejnë xhelozi të atill sa t'i shtyj që të ndalojnë të tjerët nga gjunahet. Por do t'i kalojnë thjesht një sekuenca para syve të tyre. Duke mos lënë gjurmë. Dhe as nuk do të luftoni në rrugën e Allahut azza wa jall. As me nefsin tuaj, as me armikun, as me shejtanin. Dhe si rrjedhoj do të pretini nga dy marramendjet, nga dy dehjet. Nga këto dy sëmundje të rrezikshme, ignoranca dhe lakmia për dynja. Dhe nëse një individ, një shoqëri pëson këtë gjendje, pra nuk urdhëron të mirën, nuk ndalon nga e keqja, nuk bën përpjekje në rrugën e Allahut, dhe dominon tek ajo ignoranca, dhe dominon tek ajo turrja, pangropsia për materialen, ajo është një shoqëri e shkatëruar. Ajo është një shoqëri e shkatëruar. Dhe në një shoqëri të tillë, ai i cili përpiqet të jetë të ruhet, ta besojë Allahun drejt, i paralajmëron njerëzit, i këshillon njerëzit, përpiqet i ndalojë nga gjunahet, dhe bën përpjekje në rrugën e Allahut, i tilli do të shihet si i huaj. Do të bëhet midisht. Mund të etiketohet, mund të ofendohet. Shi filani, po shkon në xhami. Xhami shkojnë ato që të shtuhe ashtu. Shi filan ka.
ka vënë Shami, pa jo deri dje ishte kështu. E ishte ashtu. U bë kyt na këshillojt, na flasin ne. Ky dje ka qenë kështu e ashtu. E tjerë. Pra do ta shohë veten e tij, do të ngushtohet. Nuk do të gjej përkrahje. Nuk do të gjej mbështetje. Nuk do të gjej pranim. Por do të kundërshtohet. Nëse përpiqet të ndaloj muslimanët nga një bidat në të cilin ata kanë rënë, nëse përpiqet të orientoj muslimanët në menhexhin, në rrugën e vërtetë të profetit sallallahu alaihi wasallam, duke i shkëputur nga devijimet e ndryshme, nga rrymat e ndryshme të përhapura, ai do të etiketohet, do të sulmohet, do të akuzohet, nuk do të mbështetet. Për të tillët profeti sallallahu alaihi wasallam dha një përgëzim të madh. Cili është ky përgëzim? Shpërblim sa 50 për jush. Sa 50 nga sahabët, pra jo sa 1, 2, 3, 10. Sa 50. Pra çdo kush që jeton në një situatë të tillë, e gjen veten në një situatë të tillë, ndërmjet njerëzve të tillë, le të bëj durim, sepse është në hajër të madh, është duke arritur një shpërblim madhështor, të mos i interesojë atij dhe as të mos ndikohet pse shumica janë ndryshe nga ai. Jo. Ai veprimet e tij, akiden e tij, t'i analizoj me argumentet e Kur'anit dhe të Sunetit. Dhe jo me atë se çfarë thonë apo se çfarë bëjnë njerëzit e tjerë. Dhe kemi thënë se në lidhje me që është autori si edhe argumentin e fundit të temës, thot për cilët me zinxhir nga Al-Muafiriu se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Tuba lil ghuraba. Tuba për gurabat. Fjalën tuba kemi thënë që ka kuptime të ndryshme, interpretime të ndryshme nga dietarët, por janë interpretime që bëhen të gjitha bashkë, pranohen të gjitha bashkë. Ka dietarë që thonë kuptimi me të është xheneti, ka të tjerë që thonë është mirësia, ka të tjerë që thonë është shpërblimi i madh e tjerë. Cilët janë këto gurabat? I shpjegon profeti alayhi salatu wasallam duke thënë: Alladhina yumsikuna bi kitabillah hina yutrak wa ya'maluna bis sunnah hina tudfa. Janë ata që kapen pas Kur'anit kur të tjerët e kanë lënë dhe veprojnë me sunetin në kohën kur është fikur tek njerëzit, ka humbur nga njerëzit. Ky transmetim është si ai përpara tij, pra mursal, por kuptimin e ka të saktë. Edhe është i rëndësishëm. Prandaj e sjell edhe autori Allahu mëshiroft. Thot profeti alayhis salam shpërblim dhe përgëzim për gurabat dhe i shpjegon cilët janë ata. Janë ata që veprojnë, i përmbahen Kur'anit kur njerëzit e tjerë e kanë lënë veprimin dhe kufizimin e tyre sipas Kur'anit. E kanë lënë. Dhe mënyra se si mund të lihet Kur'ani është e ndryshme. Nuk i përmbahen me halallit që është përmendur në Kur'an. Nuk i largohen haramit që është përmendur në Kur'an. Nuk e besojnë Allahun drejt në atë mënyrë që është përmendur në Kur'an. Nuk veprojnë me njerëzit në atë mënyrë, me ato rregulla që ka caktuar Allahu në Kur'an. Këta i përmbahen, ja. Këta i përmbahen. E lexojnë, e kuptojnë, veprojnë me të dhe thrasin në të. Por në të njëjtën kohë veprojnë edhe sipas sunetit kur ai është fikur, pra ka humbur tek njerëzit. Ti vepron një sunet, ata të shohin me habi. Ç'është ky rregull, ç'është kjo shpitje në fe që po sjell ky njeri, ndërkohë që është sunet i profetit sallallahu alaihi wasallam.
Por për shkak të paditurisë, bidateve që janë përhapur tek ata, sunetin e konsiderojnë bidat. Megjithatë, ty prap i përmbahet sunetit. E adhuron Allahun me sunetin e të dërguarit të tij alayhi salatu wassalam. Edhe pse pjesa tjetër e njerëzve ka lënë, e ka humbur me vetdije e tjerë. Dhe vinë në transmetime të ndryshme për shkrimi të huajve gurabave. Një pjesë të tyre morëm, si sot profeti sallallahu alaihi wasallam, janë njerëz të mirë, të pakët, njerëz të mirë, të pakët, prandaj quhen të vetmuar të huaj. Ndërmjet njerëzve të këqij të shumt. Ndërmjet njerëzve të këqij të shumt. Për shembull, muslimanët në këtë shoqëri janë si të huaj, sepse përpiqen të veprojnë sipas Kur'anit dhe Sunetit. Ndërkohë që pjesa dërmuese e shoqërisë vepron ndryshe, krejtësisht ndryshe. Nuk njohin haram, nuk njohin halal, nuk njohin krijuesin e tyre. Nuk e adhurojnë dhe as nuk dinë si ta adhurojnë krijuesin e tyre. Nuk dallojnë tauhidin nga shirku, halalin nga harami, gjunafin nga devotshmëria. Ndërsa muslimanët përpiqen që t'i largohen harameve, të veprojnë halalin, t'i bindën Allahut, t'i largohen gjunafeve, të adhurojnë Allahun me tauhid, t'i largohen shirkut. Ta janë pak. Ndërmjet pjesës, në raport me pjesën dërmuese të shoqërisë. Ata të cilët i kundërshtojnë janë më shumë se sa ata që u bindën, pra që e marrin fjalën e tyre. Çdo kush që bën dave ka vënë re që pjesa dërmuese refuzon davën e tij, ftesën e tij. Hajde në xhami falu, fillon namazin, agjëron Ramazanin. Pjesa dërmuese e njerëzve që i ftuar ka kundërshtuar. Si tregoi profeti sallallahu alaihi wasallam. Nuzal min al-qabail, të shpërngulur nga fiset, pra njerëz që kur kanë parë të vetmi, kur e kanë ndjer veten e tyre, ja banxhin, edhe pse janë në fisin e tyre, në shoqërinë e tyre, në vendin e tyre, janë shpërngulur. Pse? Për të ruajtur fenë e tyre. Nga ai fenomen negativ që është përhapur në shoqëri. Në një transmetim tjetër thotë, ata të cilët përmirësojnë kur njerëzit e tjerë bëjnë keq, bëjnë shkatrime. Përpiqen muslimanët në këtë vend që të përhapin hajrin. Por pjesa dërmuese e shoqërisë vazhdon të zhytet në gjunahe. Mediat vazhdojnë të promovojnë shfrenimin, kufrin, zullumin e tjerë. Ata të cilët përpiqen të përmirësojnë atë që shkatruan të tjerët. Pra cilësia e gurabave nuk është pasiviteti. Ata janë të mirë në veten e tyre, por të mirësinë nuk e mbajnë. Përpiqen ta përhapin me anë të këshillimit me të mirë dhe ndalimit nga e keqja, dhe në fund, si sa profeti alayhi salatu wassalam, ata të cilët i përmbahen kapën pas Kur'anit kur të tjerët e kanë lënë, veprojnë me sunetin kur të tjerët ka humbur drita e sunetit. E lutim Allahun azza wa jall na japi neve qëndrueshmëri në fenë e tij, na japi neve durim në të vërtetën, na bëj për atyre të cilët janë të kapur pas Kur'anit dhe sunetit, të cilët përmirësojnë kur të tjerët shkatërrojnë, të cilët përmirësojnë atë që të tjerët shkatëruan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.